është ndërprerë rruga e Sokololdashit në mbrëmjen e 22 nëntorit 2013. Një moment shpërqendrimi i ka kushtuar jetën. Kjo është rruga nga vinte deputeti Sokololdashi. Me mjetin e tij Benz me targa AA003NH dhe kjo është kthesa të cilën s'mundi ta merrte. Mjeti vinte nga dalja tunelit në drejtim të Tiranës dhe kjo kthesë është e para e segmentit të rrugës së vjetër, pranë lapidarit të Krapës. Ky këtu është vendi ku ka përfunduar automjeti i deputetit Sokololdashi. Automjeti vinte nga krahu i tunelit, pra në drejtimin që vjen nga Elbasani për në drejtim të Tiranës dhe aty ku ndodhen shirilat e policisë, ka dalë nga rruga, nuk ka mundur deputeti Oldashi ta mbajnë në rrugë dhe të hyjë në kthesën, e cila do vazhdonte për në drejtim të Tiranës dhe përpasoi automjeti është batuar në krah dhe ka përfunduar i kthyer përmbys, pikërisht poshtë kësaj peme. I është dashur të ecë që herët. Në moshën 2 vjeçare, kur regjimi komunist i internoi familjen. Rruga e çonte në Selenicë të Vlorës, një periudhë që nëna e Kolit e kujton kështu në një intervistë. Do t'ju them një sekret që më ka thënë Sokoli dhe un pa lejen e atij do ta them këtu. Shkoja sa herë që i merja fëmijët, se 3 herë ma kishte lënë gjyqi dhe makinat ishin shumë vështirë për t'i gjetur dhe zakonisht hipnim mbi kamionet e serës dhe te spitali i Vlorës aty i prisja kalamaj që mi sillte Vjerri ose në Fier ose në Vlorë. Dhe pastaj do vinim në këmbë deri tek spitali i Vlorës. Aty prisnim ndonjë makinë. Tani von fare më ka thënë mbir në një rast kur ai ka hipur në makinë me mua, ishte betuar, domethënë se i kishte thënë vetes, një ditë do të vinë ndryshe këtu. Dhe ndodhi, dhe ai ka bërë rrugën për në Selenicë, atë rrugë që ka qenë e pabër. Dhe atje kanë bërë qytetarë nderi. Sokololdashi lindi në Durrës. E duket se mori nga qyteti bregdetar natyrën e qeshur, zemrën e gjerë dhe shpirtin rebel krijues. Gjithmonë ka ecur në 40 vitet e jetës së tij, një udhëtar i palodhur. Ka rendur për të shkuar diku, për të ndërmarrë një sfidë, një garë. Ka ecur, ja ka dalë, është rrëzuar. Por është ringritur shpejt, për të vazhduar sërish rrugën, akoma më shpejt. Një vit më parë, unë fitova një zonë ku pak kush beson të se fitoj. E bëra këtë, duke ju thënë njerëzve të vërtetën dhe duke i parë ata në sy. Nxënës i shkëlqyer i gjimnazit në infrashrit të Durrësit. Zgjodhi të studionte për drejtësi. Por nuk ndoj që i këtu rrug, nisi një tjetër. Gazetarin që e tërhiqte veç mas për shkak se preferonte kontaktet me njerëzit. Këtë karrierë ndërtoi shkall-shkall. Gazetar në Agjencinë Telegrafike Shqiptare, zëvendës kryeredaktori Gazetës Albania, e kryeredaktori televizionit ATN1, dritarja opozitës demokrate në kohët e saj më të vështira. Këto ishin sfidat e para të cilave Koli u doli lehtësisht, me shpirtin opozitar, gjuhën e mprehtë dhe logjikën e fortë. Ftohet nga Berisha të përfshihet në Partinë Demokratike. Nis kështu një rrugë të re, ato të politikës, ku e presin gara të forta të një pasnjëshme. Në 2001-shin, Sokololdashi zgjidhet deputet i Partisë Demokratike një vit më vonë, kryetari i forumit rinor të kësaj partie. Synon rrugën e ndryshimeve në Partinë Demokratike. E kam fjalën që kjo nuk duhet konceptuar si ndryshim emrash, por duhet konceptuar si një filozofi përmirësimi brenda vetë Partisë Demokratike, brenda vetë strukturave të saj, gjë që fillon me kuvendin, që këtë radhë ka qenë shumë e mirë se kuvendi i shkuar, me këshillin kombëtar, që është përsëri më e mirë se këshilli kombëtar i kaluar, dhe me kryesinë që besoj që përsëri do të jetë një kryesi shumë e mirë. Në udhtimin politik e pret një tjetër sfidë. 32 vjeçari Sokololdashi me artikulimin e fort politik kalon me sukses provën e zjarrit si kryetari i Komisionit të famshëm hetimor parlamentar për shpërdorim të fondeve publike të Edi Ramës. Përball ka ish ministrin e kulturës e kryetarin ekstravagant të Bashkisë së Tiranës në kulmin e shkëlqimit të tij politik. Zoti Rama, a mund të ngriheni të lutem të bëni betimin? Formula nuk ka parashikuar mënyrën se si bëhet ky betim. Formula o letrari vogël. I njëti nënë që të detyron të bësh betimin,
Ka për fat keq një pikë 3, sepse unë megjithë qef do ta kisha shmangur se nuk është se kam një kënaqësi të madhe domethënë të lexoj formulën e betimit, por problemi është që pika 3 thotë mos respektimi i dispozitave të këtij paragrafi sjell pavlefshmërinë e veprimit të kryer. Do të thotë, në qoftë se zotëria juaj nuk bën betimin, dëshmia juaj konsiderohet e pavlefshme. Kjo kërkon. Dakor. Urdhro. Po, mirë, si folklorik më dukesh pak, po nuk e keq. Betohem se do të them të vërtetën, të gjithë të vërtetën dhe të mos them asgjë që nuk është e vërtetë. Betohem se do të them të vërtetën, të gjithë të vërtetën dhe do të them asgjë që nuk është e vërtetë. Zoti Rama, është një formalitet. Vazhdo, vazhdo. Praktikisht. Edvin, edhe emrin. Atë se aty i ke fjalën. Edhe, jo, e di se keni ta marrë shpresën. Mi emrin e kam Rama. Babai quhet Kristaq, nëna quhet Aneta, domo? Egzofsh. Bashkë me ty. Sot është dita ime për të folur. Dëshiroj vetëm të më jepni të drejtën që të flas. Asgjë më shumë se kaq. Do të këndosh? A do të këndosh një këngë tani? Bashkë me ty. Po do të këndosh për Beqir Ballu. Sepse, a do të këndosh një këngë? O Zoti Rama, po ta them un harroje ti që do mund të komandosh këtu. Un nuk po komandoj këtu. Po harroje. Absolutisht nuk po komandoj. Udhëtari Sokol Oldashi vazhdon të ecë përpara dhe merr përsipër një tjetër sfidë në vitin 2005. Jam i bindur që do fitojmë atë zonë. Dhe ja del me sukses, duke mundur në shijak me gardë të drejtë për drejt deputetin e zonës, ministrin socialist të bujqësisë Agron Duka. Një tjetër sfidë pret në rrugën e tij pas fitores së demokratëve në 2005-ën, drejtimi i ministrisë së brendshme. Nuk ish gënjen as pak pritshmërit dhe veçohet si ministri që për 2 vite çoi përpara drejtësisë mbi 200 grupe të rrezikshme kriminale në vend. Si qytetar kam vënë në rrugë policë të ndërrojnë kriminal të njohur. Kam vënë policë të bëjnë se hir kur dikush rrihet para syve të tyre. Kam vënë policë që fyen uniformën e tyre dhe ku është garavitur rrugëve të devrë. Këto janë gjëra që duhet detyrimisht marrë në fund. Rezultatet e Oldashit japin Shqipërisë imazhin ndërkombëtar se po përmbush premtimin kryesor që i solli demokratët në pushtet, qeverisjen me duar të pastra, por edhe i hap rrugë procesit të liberalizimit të vizave me Brukselin. Së pari sepse ne gjinemi në një pozitë të knajshme, do të thoja, për shkak të faktit që Shqipëria ka miratuar, ka nëshkruar më veshën e riadhësimit, gjë që është shumë e rëndësishme për kërkesat e Bashkimit Evropian, ndërkohë që unë besoj që do të jetë gjitha angazhimi i duri i administratës shqiptare për të mbyllur këto negociata në fatin sa më të shpejtë të mundshëm. Mund të duket optimiste, por jam i bindur që do të arrijmë ta realizojmë brenda pranverës vitit 2007. Është në kulmin e shkëlqimit politik si ministri i brendshëm, kur në rrugën e tij shfaqet një tjetër sfidë, të cilën e ndërmerr pa më dyshje, të thyej mitin e Edi Ramës si kryebashkiak i pamposhtur në Tiranë. Duke dalë jashtë kornizave zyrtare, Fratini ka shprehur keqardhjen për largimin e Oldashit nga posti i ministrit të brendshëm në pritje të kandidimit për kreun e Bashkisë së Tiranës. Siç kishte premtuar, realizon një fushat të qetë, pa emocione të tepërta e të menduar mirë. Komunikimi njerëzor është pika e tij e fortë, sidomos me të rinjtë. Në fakt, është njëri prej tyre, kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Të nderuar miq, shpresoj që viti që po vjen të jetë më i mbarë për të gjithë ne. Po trokaso tek ju sepse kam një projekt për ta bërë Tiranën shtëpinë tonë të madhe. Por ndërkaq në rrugën e tij ka edhe bashkëudhëtar të çmuar. Bashkëshorten Enkeleida, Edjemt, Glauk e Kleit. Ju uroj nga zemra gëzuar vitneri 2007. Thuhet se pas një burri të suksesshëm qëndron një grua e suksesshme, ndërsa e sigurt është se gruaja është pika e referimit në jetën e një burri. Këtë pohim të dytë ka mbështetur bashkëshortja e kandidatit të djathtë për Bashkinë e Tiranës, Enkeleida Oldashi. Nën e dy djemve, pedagogja juridikut ka ndarë me gratë demokrate në Pallatin e Kongreseve besimin e fitoren e bashkëshortit me 18 shkurt, një risi kjo në historinë e zgjedhjeve në Shqipëri. Ndikimi i gruas në politikë është për shkak në fakt edhe të përparësisë që ajo ka
në marrjen përsipër të përgjegjësisë për ndërtimin e një familje të shëndoshë. Përgjegjësi të cilën ajo duhet ta marrë dhe për një qeverisje të shëndoshë. Por në rrugtimin e tij, arrin të vendos në krah edhe rival të vjetër politik. Surprizon fort pak ditë para mbylljes së fushatës për Tiranën, kur përkrah tij në një pub të kryeqytetit shfaqet ish-krye socialisti Fatos Nano, në një mbrëmje rroku politik me grupin legjendar muzikor Europe i ardhur Enkas në Tiranë. Rëzohet, duke humbur garën e Tiranës përballë të majtës së bashkuar të kohës Rama Meta. Ringrihet shpejt edhe vazhdon rrugën e tij duke gjetur një tjetër sfidë të vështirë politike. Kryeson listën Blu në Fier dhe demokratët arrin rezultat pozitiv në zgjedhjet parlamentare të 2009-s në këtë qark. Në qeverinë Berisha 2 e pret një tjetër sfidë, Ministria e Transporteve. Tashmë rrugtimi i Oldashit vazhdon më shpejt edhe për shkak të pozicionit të ri. Inspekton vetë punimet e infrastrukturës rrugore në Shqipëri. Ju kujtoj që rrugën Lushnjë e Fier e ka për kjo maxhorancë. Rrugën Levan Vlorë e ka për kjo maxhorancë. Rrugën Levan Tepelen e ka për kjo maxhorancë. Rrugën Tepelen Gjirokastër e ka për kjo maxhorancë. Rrugën Vlorë Sarand e ka për kjo maxhorancë. Rrugën Sarand Konispol e ka për kjo maxhorancë. Rrugën Pogradec Korçë e ka për kjo maxhorancë. Rrugën Kardhiq Delvin po e bën kjo maxhorancë. Bypassin e Fierit po e bën kjo maxhorancë. Bypassin e Vlorës po e bën kjo maxhorancë. Në qovë se jugu i vendit është ky, jugun e vendit e kemi investuar ne dhe jo ju. Ju e keni parë gjithmonë si lopa që mund shtrydhet nga mbrapa për t'ju dhënë ju qumësh elektorale. Rruga Tiranë-Elbasan është vepra madhore që mban markën e Ministrit të Transporteve Sokol Oldashi, e inauguruar në vigjiljet e 23 qershorit pa praninë e tij. Fati shpeshherë mund t'jetë vërtet cinik. Kjo rrugë, krenaria mandatit të dytë të demokratëve, do të ndërprisë të udhëtimin e jetës së Sokol Oldashit mbrëmjen e 20 nëntorit. Këshilli i ministrave ka vendosur që dita e sotme të shpallet ditë zi e kombëtare, duke nisur nga ora 11 e paraditës së sotme në të gjitha institucionet shtetërore dhe zyrtare flamujt kanë qenë të ulur në gjysmë shtiz. I dashur Sokol, sot dhimbja në zemrat tona është më e rëndë se guri, zia më e zezë se nata, më e zezë se ajo kthesa që të zuri prit dhe vitin e dytë të rinisë së burrit të çojë ti nxisht miku ynë i dashur në banesën e përjetësisë. Ora që unë përshkruaj këto pak fjalë ka kaluar 4 e mëngjesit dhe të them të vërtetën, syt në ndonjë çast edhe më njomen dhe në ndonjë fjalë gërmat edhe më zbehen. Por unë të siguroj se këto janë vetëm çaste. Ne nuk mund të vajtojmë dhe kurrë nuk do të vajtojmë për ty. Ti edhe do të mbetesh për jetë gjatë midis nesh. Ti jeton në krenarinë, frymëzimin, vizionin e guximin ton. Ti jeton në zemrat e të rinjve që ngrihe pesh. Në shkrimet e tua perla të publicistikës son, në fjalimet, debatet, batutat e tua të papërsëritshme,
jeton në vepra që kanë ndryshuar këtë vend përgjithmonë. Njeriu që preferonte të ecte pandalur me ikjen e tij, e ka gjetur rrugën për të bashkuar të majtë të djathtë në dhimbjen për humbjen e tij të beft. Një dhimbje që përloti jo pak politikan. Presidenti Republikës Bojar Nishani ka ngushëlluar familjen e deputetit Sokol Oldashi. Do ta kujtojmë Sokol Oldashin për kontributin e tij të gjithanshëm në jetën politike dhe publike në vend, për përpjekjen e tij të palodhur për demokracinë, thuhet në mesazhin ngushëllues të kreut të shtetit. Qytetarët e Kosovës se kujtojnë si një njeri të devotshëm, një njeri që ka punuar për të mirën e demokracisë, për të mirën e zhvillimeve politike, po ndoshta edhe ndërtimin e infrastrukturës, që ka pasur kuptim jo vetëm atë të transportit apo të ekonomisë, po të emancipimit kombëtar. Kemi ardhur sot të shprehim kushtime familjes, Partisë Demokratike, popullit shqiptar, parlamentarëve për humbjen e njeriu shumë të rëndësishëm, një pishtar të demokracisë. Edhe Alianca Atlantikut Verior mban zi për ndarjen nga jeta të deputetit të Partisë Demokratike Sokol Oldashi, flamuri shqiptar i vendosur për krah flamujve të shteteve anëtare në selinë qendrore të NATO-s, është ulur në gjysmë shtisë ditën e sotme. Një dhimbje që dridhi pa i zëra e duar politikanësh, pa dallim moshe e eksperiencë. Në këtë dhimbje kaq të rëndë që në hape, o miku dhe vllai ynë, pasionant i poezis, artit dhe muzikës, mjeshtër i fjales dhe i debatit, parlamentarit dimensionit guximit, ministër vullnet hekur, baba, bashkëshort, djalë dhe vllaj pazëvendësueshëm, na krijove një breng të pashërueshme. Por ulemi thellë këtë trishtim dhe këtë zymtësi të papërshkueshme që vdekja jote na shkaktoi. Lamtu mirë i dashur mik dhe vlla, u prefsh në paqe. Njëri nga politikanët më të talentuar, njëri nga zërat më të fuqishëm, qeveritarët më eficient, një personalitet poliedrik, i cili është shënuar në memorin e kohës me veprat pavdekshme. Pavarësisht se jemi kundërshtar politik, po ne me dhimbje jemi këtu të gjithë si grup parlamentar, për të nderuar dhe për të respektuar si njeri, si politikan dhe si kundështar vllain, mikun, kolegun tonë të dashur Sokol Oldashi. Sokolin e kam taku për herë të parë në kur ishim në opozitë në ditë vështira. Kishte i kurajo të jashtëzakonshëm. Kishte me një humor, me një simpati, me një guxim. E kam dashur shumë Sokolin, kishte një instinkt politik të rrallë. Fatkeqësia është që iku pa rradhë, nuk ishte rradha e tij. Dhe sigurisht do t'i mungojë jo vetëm familjes, por dhe politikës dhe të ardhmes. Miqtë shumë gazetare politikan e mbajnë mend për batutat e rralla e për pasionin për kitarën e muzikën. Sokol Oldashi ishte nga ata njerëzit jo të zakonshëm, të cilët është fat t'i njohësh, e vlerë t'i kesh kundërshtar. S'kam pasur rastin t'a takoj asnjëherë, edhe pse dy herë kam padur përballë, drejt për drejt si kundërshtar, një herë si hetues parlamentar dhe një herë si kandidat për Tiranën. Në distancë çmoja shumë qysh në krye të herës, Hazër Xhevapin prej mistresi brillant, akull dhe shpuz, ndër të pakta debatet televizive që ndiqa me dëshirë. Qen ato kur në anën tjetër përballë të mive ishte Sokol Oldashi. Në një ditë si kjo është zakon të thuan me tepri fjalë të mira, por unë nuk kam veç këto pak fjalë të ndjera në respekt të kujtimit të tij, siç e kam. Ashtu siç e kam brenda meje qysh mbrëm, një keqardhje therrse për ikjen e tij kaq tragjikisht nga jeta dhe nga skena e luftës politike,
ku me sa duket la një boshllok të rëndësishëm për aq shumë njerëz sa u vun sot në radhë, pa dallim, për t'i thënë me dhimbje, sinqerisht, lam të mirë. Sokol Oldashi nga heshtja e tij na fton të reflektojmë në heshtje. Shqipëria sot si Ballkani dje prodhon më shumë ankth, tension dhe nervozizëm se sa mund të konsumoj. Duhet të jetë kështu? Natyrisht që jo. Ky është fatalitet. Nuk është as e shkruar që të jetë kështu. Me ikjen e tij, Sokoli na jep dhe një shans tjetër për të menduar qetësisht mungesën tonë të qetësisë, shqetësimin tonë të vazhdueshëm për të përkohshmen, që na bën të harrojmë të pandryshueshmen. Jemi qenie njerëzore përpara se të ndahemi për politikë. E din shumë mirë këtë, miqtë e kolegët, demokratët që u bashkuan rreth njëri tjetrit natën e 29-torit, si në 12 shtatorin e 98-s, kur u vrazëm Hajdari. Sot më shumë se gjithçka, ka vlerë heshtja dhe lutja e secilit nga ne për Kolin. Është koha për të kujtuar një mik që ndahet nga ne papritur, duke na lënë në befasi, se nuk do e dëgjojmë zërin e tij në kuvendin e politikës. Në debatet që e bëjnë më të shëndetshme demokracinë, por edhe në tryezat e kafenesë mëngjesit, apo në takimet spontane në rrugët e Tiranës, Durrësit, Fierit dhe të gjithë vendit. Pas humbjes së thellë të demokratëve më 23 qershor, Sokol Oldashi u rikthye rrugës si opozitar. Ishte i pari që artikuloi qartë ndjesën publike ndaj demokratëve për humbjen e 23 qershorit. Unë dua t'i kërkoj ndjes të gjithë militantëve të Partisë Demokratike, të gjithë antarëve të Partisë Demokratike, ndjes që nuk arritëm t'ju mbajmë forcë fituese. Ne, në këtë fushatë, duhet t'i themi një tjetrit vërtetën, kishim shkëputur marrëdhënien me bazën e partisë, marrëdhënien me militantin e partisë, marrëdhënien me atë njeriu në thjeshtë që nuk e di emrin. Përpara kishte një tjetër sfidë që e mori si gjithnjë, pa më dyshje. Garën për vendin e lënë bosh nga Berisha në krye të Partisë Demokratike. Nuk lodhet së përsërituri se alianca e panatyrshme me LSI-n ishte kostoja fatale për humbjen e 23 qershorit dhe se ky gabim nuk do të përsëritet më. Por duket se demokratët nuk ishin gati për këtë linjë të fortë politike dhe Sokol Oldashi nuk ja del në garën për kryetar të Partisë Demokratike përballë Lulzim Bashës. Nuk e kursen ironin ditën e votimit. Duhet i kërkoj ndjes njëra demokratëve që nuk morën për të pjesë në votim, për shkak se nuk kanë emër në listë. Duhet përgjigjë sigurisht edhe të gjithë kandidatët rival. Teksa mediat e kolegët prisnin një shpërthim të Sokolit rebel. Befason duke e kapërcyer publikisht këtë situatë dhe vazhdon rrugën e tij si deputet i opozitës demokrate. I një opozite të rrudhur si kur më parë nuk u vend, për zërisë së cilës ka përcente çdo peshë numrash, sa herë që Sokol Oldashi shfaqej në foltore në kuvendit. Do doja fare shkurt të thoja diçka deputetit të ri, para folës, që kjo pjesa këtej, e la Shqiprin NATO, e la Shqiprin pa viza, e la Shqiprin me 1300 shkolla dhe me 10.000 km rrugë. Deputeti vjetër dëgjoi replikën se kam në ty. Ndërkohë po vazhdoj me deputetin tjetër të vjetër, që është njëkohësisht dhe llogaritari i vjetër dhe i lodhur i... Udhëtari i palodhur e kishte me demokracinë sfidën e tij të fundit. I la pa fjalë të gjithë pasi artikuloi qartë ato që diheshin, por nuk thueshin. U hodhi dorashkën e sfidës të gjithëve në mes të parlamentit. Sepse nuk mundet që në këtë sallë të parlamentit vazhdojnë të bashkëjetojnë të patrazuar deputetët dhe blerësit. Kjo sallë ka vend për një kategori, ose për deputetët, ose për blerësit, të dyja palët të nuk mund të rinë dot. Doni të merremi, hajde të merremi që sot. Me siguri që në seancën e 21 nëntorit, Sokol Oldashi do t'ulej sërish në karrikën e parë të radhës së tretë në kuvend, gati me një tjetër fjalim të fortë opozitar. Por atë nuk do ta dëgjojmë dot kur, sepse në rrugën e tij i doli përpara një sfidë të cilës nuk ja doli dot. Thank you.
Linda, kur më lejuat ju, u shjeva me çka më pështyt ju, qesha, sepse duhet t'ju argëtoja ju, qava nga që ishi të trishtuar ju, dashurova atë që dhunuat ju, por s'kam dërmen të vdes, kur të vdisni ju, mjaft, jam zog i lirë.